Vritet me armëzjarri vëllai ish kryetarit të njësisë administrative të Kaçinarit Mirdit, Aleksandër Bardhi, 47 vjeç. Vëllai ish kreu të njësisë vendore të Kaçinarit Petrit Bardhi, është gjetur i pajet në orët e para të mëngjesit. Sipas një njoftimi të policisë së qytetit bredetar, 47 vjeçari dyshohet të jetë vrarë në fshatin Shëndëllit të Sarandës, ndërsa trupi i tij është dërguar në spitalin e Sarandës rreth orës 00:35 me plagë të shkaktuara me armëzjarri. Nga të dhënat e para dyshohet se ndaj viktimës është qelluar me armë tip Kalashnikov. Gjatë hetimeve paraprakë dyshohet se ngjarja ka ndodhur në afërsi të fshatit Shëndëlli përballë fshatit Vrin. Kjo sipas deklaratës së personit që e ka shoqëruar viktimën në spitalin e Sarandës, që është djali xhaxhait të tij. Grupi hetimor po kryen veprimet e mëtejshme për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Policia ka ngritur pika kontrolli në rrugët kyçe rreth kësaj zone, për rënien në gjurmë të autorëve me qëllim identifikimin dhe kapjen e tyre, ndërkohë që deri tani janë shoqëruar për të marrë në pyetje rreth 16 persona. Sipas policisë, viktima është person me precedent penal të mëparshëm, pasi rezultoni dënuar më parë për veprën penale të plagosjes së rënd me dashje. Ngjarja e ndodhur disa vite më parë në Mirdit, ndërkohë dhe dy vëllezërit e tjerë si Florian dhe Petrit Bardhi kanë patur probleme me ligjin. Ata janë arrestuar si të dyshuar për trafik të lëndëve narkotike, pasi në banesën e tyre në Sarandë u gjet një sasi e konsiderueshme droge, e cila dyshohet se do të trafikojë në Greqi.